Gvejting qung nimen hao. Ne sot do të flasim për një temë që unë kam shumë për zemër, do të flasim për muzikën dhe baletin kinez. Ni hao, profesor? Ni hao, Jerida. Në fakt, ne do flasim sot për muzikën dhe baletin, por radhën e kaluar kemi folur edhe për kaligrafin kineze dhe pikturën kineze. Dhe me sa di unë, ti e shumë edhe apasionuar pas pikturës. E vërtet. Ma di edhe pikturon vetë. Nuk patëm mundësi ta bëni mungove radhën tjetër, kështu që nuk patëm mundësi që ta bëni bashkë të emision. Megjithatë, mbaj mend që më ke thënë për një pikturë kineze në Korç. Jam kurios. Në muzeun. Nuk kisha si ta përmendja radhën tjetër, po. Në muzeun Oriental Bratsko, duke qenë se është një muze tepër i veçantë që ka objekte të vjetra. Mm-hmm. Në mos gaboj, objekti më i vjetër ishte i shekullit 12 dhe më i riu i shekullit 19 nga disa vende të ndryshme të botës dhe midis tyre ishte edhe një pikturë shumë e veçantë, një peizazh po kinez, por i bërë në mëndavsh. Pikish, dhe kjo ishte e veçanta. Do të jetë tradicional kinez, punime që ndiqin mëndavsh në pikturën. Do të jetë shumë interesant, ndoshta do të kemi rasti që ta shohim nga afër. Duhet, sepse ishte vërtet e bukur. Atëherë sot do të flasim për muzikën dhe për baletin kinez. Muzika mua personalisht më shoqëron gjithë ditës. Edhe kur jam në shtëpi, duke bërë punët, edhe kur jam në rrugë dhe kur jam në punë. Nuk e di sa e njeh muzikën kineze. Falteje, kam mësuar të mësoj disa gjëra, jo aq shumë, do më për mua ishte e panjohur, por njohja me ju më bëri që të shoh edhe këtë aspekt. Dhe për më tepër, pak më parë po studioja edhe për muzikën jazz, edhe pse është një rrym e re, nuk është ajo tradicionalja, por kishte muzikant kinez shumë të mirë edhe në këtë fushë. Dhe duhet të jetë interesante kjo, sepse me siguri që edhe te muzika jazz duhet të kenë futur edhe elementët e muzikës tradicionale kineze dhe veglat e tyre tradicionale. E vërtet, dhe kjo e bën ndryshe. E bën ndryshe dhe të bën mjaft interesante. E vërtet. Atëherë që të mos e zgjasim me këtë, unë po filloj direkt për historinë e muzikës tradicionale kineze. Kur flasim për muzikën kineze, i referohemi muzikës instrumentale dhe muzikës vokale. Historia së cilës ka zanafillën qysh në periudhën e Perandorit të verdhë, pra mbi 2000 vjet përpara, bëhet fjalë. Njëkohësisht duke filluar nga predikimi prej Konfucit të gjashtë arteve, që janë ritet, muzika, harku, kalërimi, leximi dhe shkrimi dhe arithmetika, pra gjashtë talente që duhet të zotronte një dietar në antikitet, e deri tek muzika perëndimore periudhës moderne, muzika kineze është plotësuar dhe zhvilluar edhe më tej gjatë procesit të përthithjes së elementeve të muzikës së huaj. Në antikitet, muzika ka luajtur një rol të rëndësishëm për formimin e personalitetit njerëzit në jetën kulturore dhe ceremonitë shtetërore. Konfuci, dhe kemi parasysh që Konfuci ka jetuar 2500 vjet përpara. Thoshte pra se hapat e të mësuarit janë zhvillimi i poezisë, zbatimi i riteve dhe formimi muzikor. Dhe po kështu në Kinën antike ekzistonte edhe shpreha vend i riteve dhe muzikës. Të gjitha këto tregojnë rëndësinë që ka pasur muzika që në kohët antike në Kinë. Në fund të periudhës pranverë vjeshtës, Konfuci madje hapi një shkollë private në cilën muzika ishte ndër pjesët e rëndësishme të programit mësimor. Konfuci vetë ishte një muzikant i shkëlqyer. Ai kishte marrë mësime nga një muzikant i shquar i kohës, Shysian, dhe kur ndeshin në vështirësi e rreziqe, ai vazhdonte të luante pa pushim muzikë. Në librin e tij të famshëm Analet, gjenden edhe shumë komente të tij për muzikën dhe për baletin. Në antikitet, kinezët nuk e ndanin muzikën nga poezia, dhe prandaj edhe quhet shigë. Shigë do të thënë është poezi me këngë. Shigë. Shigë është pikërisht muzika ishte si them bashkëtare me poezi. Ishte elementi shoqërues, element ishin bashkë. Që do të thotë se që letërsia dhe muzika kanë pasur lidhje shumë të fortë. Kështu në përmledhjen më të plotë në gjuhën kineze që ruhet sot nga lashtësia, pra shigjin është si themun veprat klasike të poezisë së antikitetit. Të gjitha poezitë shoqërohen me muzikë dhe janë kënduar nga njerëzit brezma brezi, një traditë kjo që është trashëguar madje deri në ditët tona. Por megjithatë, komësia Han,
komësia bazë e popullit kinez, kishte, në atë kohë kishte një qëndrim, si të themi, përçmues ndaj muzikantëve, siç ka ndodhur në përgjithësi, në fakt. Ndryshe nga sa i trajtonte për shembull piktorët. Kjo sepse piktura kineze lidhe me kaligrafin dhe piktorët i përkisi një shtrese të letrarve dhe dietarve. Ndërsa statusi muzikantëve ishte relativisht i ulët dhe ato konsideroheshin vetëm si aktorë që argëtonin shtresat e aristokratëve. Për shembull, këngëtari i njohur në dinastinë Han, Li Guinjen, nuk gëzonte ndonjë status politik, por njihej thjesht pasi përmendet shpesh në poezi Han. Han është dinastia Han. Kështu pra, teoria e muzikës në Kinën antike është zhvilluar shumë ngadalë dhe ka pasur një status relativisht të ulët. Prandaj ende nuk janë trashëguar shumë materiale të shkruara, por megjithatë muzika ashtu si letërsia kanë qenë në lëndët e detyruara për shtresën e intelektualëve në antikitet. Pra të gjithë duhet të mësonin. Të gjithë duhet të mësonin, ishte një lëndë që ato duhet ta zotronin. Në periudhën e vonë të shekullit 16, në Kinë depërtoi edhe muzika perëndimore, kryesisht nëpërmjet misionarëve. Kështu në listën e dhuratave të që Mateo Ricci, është një prift jezuit italian që ka jetuar në Kinë në vitin 1610, i solli Perandorit Van Li kur erdhi në Pekin, në atë kopra, ndër të tjera dhe një piano të vjetër si dhuratë. Në fillimet e dinastisë Qing, një tjetër misionar, Sui Zhëshën, i dhuroi Perandorit Kanxi një libër me teorinë e muzikës perëndimore. Pra, fillon nga viti 1600, shekulli 17, fillon depërtimi i muzikës perëndimore në Kinë, kryesisht nëpërmjet misionarëve. Pikërisht në këtë periudhë erdhi në Kinë edhe pentagrami muzikor. Usiempu. Si quhet? Usiempu. Usiempu. Usiempu është pentagrami. Kurse muzika kineze, minzu, qungua dhe minzu, jenjue, muzika kontar ose tradicionale kineze. Ma dhe në periudhën e perandori Qenlun, në palatin e tij u krijua edhe një grup muzikor perëndimor, në përbërje të cilit kishte violin, i thon Xiao Ti Qin, violin, Xiao Ti Qin, Qin, violincel, Ta Ti Qin, kontrabas, vegël muzikore primore prej duri e tjerë. Kishte, do të thon, kishte disa lloj veglash muzikore në përbërje të këtij grupi muzikor që u krijua në pallatin e Perandorit. Po këto vegle muzikore erdhën po nga Perëndimi. Po nga Perëndimi. Pra u krijua një futën gjithashtu edhe një vegla kineze, guqin, që i thonë është një gjithashtu një vegël në formën e pianos, po është me 7 tela, piano me 7 tela, është një tip tjetër. Në shekullin e 19, pas hapjes së detyruar, themi, të zonës bregdetare të jugut të Kinës, filloi edhe kontakti me muzikën dhe veglat muzikore perandimore. Madje edhe sot, muzika kantoneze e jugut të Kinës vazhdon të ruaj një lloj sharmi unik, duke qenë shembulli i kombinimit të suksesshëm të muzikës tradicionale kineze me ato perëndimore. Në vitin 1910 deri në vitin 1920, periudha e lëvizjes së re kulturore, shumë kinezë që kishin studiuar jashtë vendit u kthyen në Kinë dhe filluan të luajnë muzikë klasike europiane, si dhe të regjistrojnë në pentagram veprat e tyre muzikore. Madje në qytetet të mëdha u krijuan edhe orkestra simfonike. Megjithëse filluan të përdoren veglat muzikore perëndimore, ajo që pëlqej më shumë nga publiku vazhdoi të ishte muzika popullore që bazohej në metodat tradicionale kineze, domethënë melodinë dhe shkallën pentatonike. Nuk është usiempu, domethënë pentagram, ato e kanë quhet shkalla me 5 tone, 1 2 3 5 6. Do të thonë nuk ka do re mi fa sol la si, por ka 1 2 3 5 6. Si duket nga i arsan u liu. Ishte, do të thonë, një pentagram, një themi një lloj pentagrami me 5 tone. Pas hapjes Kinës vitin 1978, sigurisht janë përhapur të gjitha zhandet të muzikës moderne, por shpesh përshtatur edhe me muzikën tradicionale, një ndër të cilat është edhe ajo që përmendëm në fillim, muzika gjashtë, kuptohet. Një vend të veçantë, u themi që në muzikën tradicionale kineze, zë dhe muzika e pakicave kombëtare, e cila është mjaft e pasur dhe tërheqëse, dhe përmendim këtu për shembull muzikën tibetiane,
muzikën mongole, muzikën nga Singja Mujguri, e tjerë, pra muzika të pakicave koptare. Mirë, në folëm për muzikën, por ajo që mua më tërheqë është, janë veglat muzikore, që janë ndryshe nga ato që ne jemi mësuar. Ka një muri veglash muzikore, janë vegla muzikore tradicionale, në fakt, për ne që jemi edhe përkthyes studiues të gjuhës kineze, është një vështërsim vete për këthimi e tyre, selje e tyre në gjuhën Shqipe. Mm-hmm. Dhe në shumicën e raseve, ne jemi detyruar që tilëm ashtu si qanë, duke bërë një shpjegim, është një vegl e tilë, ose një shpjegim për katës për këtë loj vegle muzikore. Janë disa veglat, veglat frymore, janë kryesisht prej bambuje, ose druri, dhe nga më kryesoret janë flauti ose fylli, por jo flauti që jemi mësuar ne. Ja flaut prej bambuje, është një vegël tjetër që quhet shën ose lushën, është instrument muzikor prej kallami. Mm-hmm. Pau është një instrument muzikor me pibës. Kuanzë dhe suona janë instrumente prej duri si curlet tona. Nuk e di po të shofësh filma kinez me ngjarje festive, kanë këtë, kanë edhe një tingull të veçantë. Pra këto janë veglat kryesore muzikore. Kë janë instrumentet muzikore me tela, si që kemi në violin, violinçele e tjerë. Këto kanë disa, ku do të përmend disa prej tyre, guqin, është një instrument, thash, një lloj pianoj me 7 tela. Ka një tingull të jashtëzakonshëm, shumë bukur. Është pipa. Pipa është një lloj, një formë mandoline, gjithashtu me tela. Është një yuecin. Yuecin është një në formën e hënës, po gjithashtu, më thon me tela, por që kokën e ka në formën e hënës, prandaj quhet edhe yue. Yue është hëna. Është sansien, është një vegël muzikore me 3 tela. Dhe thonë janë guqin, qënë pipa, lyqin, lyqin, sansien e tjerë. Edhe kur e thua fjallë, duke si kur po bërë muzikë. Po bërë muzikë. Ka muzikalitet në gjithë fjallë. Fix. Këto janë, gjithmonë kam thënë që 100 të dëgjuara nuk vlenë se një parë. E vërtet. Pa i vëjmë për u i gjendë. Dhe thonë këto janë, kur i dëgjonë, kam një kolegë, shokun tim, që është muzikant në Institutin e Arteve, dekan, dhe kur ka dëgjuar një grup kineze, i patën ardhur me një vizitë në Shqipëri bashkë me ca kolegët e tij italian, ato më rregulluan nga tingujt e këtyre veglave muzikore. Më thonë, duke luajtur edhe muzikën tonë, kuptohet. Ishte me të vërtetë diçka shumë. Ajo që i bën të veçantë është që kanë në përbërje të tyre bambu. Edhe ndoshta dhe kjo ndikon në një tingull pak më të veçantë dhe e bën tingullin tjetër ndryshe. Shiko, aty çdo prandaj është edhe muzikë tradicionale e tyre, edhe veglat janë tradicionale, kanë karakteristikat e tyre, kuptohet, por që me të vërtetë janë shumë interesante. Për të vazhduar te veglat muzikore, kemi pra kishim veglat muzikore frymore dhe me tela. Janë edhe veglat instrumentet me goditje, siç janë gongu. Gongu i madh, gongu i vogël, tagu, xiaogu, që quajnë ato. Haigu, janë disa tipe gongësh, edhe gjigant, që luan me shkopit më dhej. Pastaj janë edhe instrumenta me tela me hark, që tërhiqen, që janë luan me hark si puna e lahutës, për shumë, është një arhu, që i thonë ato, është një vegël tradicionale. Arhu, është me dy tela, dhe është në formën e lahutës. Edhe tingullin e ka të parafërt me tingullin e lahutës. Janë edhe hu, edhe pahu, qinhu, të gjitha këto janë të kësaj familje, të familjes me pak tela, po me hark. Harqet. Pikrisht. Folëm fillim që muzika është lidhur edhe me baletin. Thamë që dhe është një element shumë i rëndësishëm edhe për baletin, se po mos kishte muzikë. Baleti, në fakt, me muzikën kineze kanë qenë gjithmonë të kombinuar. Ashtu si kaligrafia me pikturën, që janë të pandara në artin e pikturës në kineze, muzika dhe baleti gjithashtu kanë pasur lidhje shumë të ngushta, më thënë gjatë gjithë historisë zhvillimit të tyre. Mm-hmm.
kështu në periudhën primitive, trinia poezi, muzikë dhe balet ishte në fakt një gjë që pranoi gjithsesi ka njerëzit. Në antikitetin e hershëm, ato këndonin e kërcenin duke referuar pikrisht kuptimin që ata kishin për natyrën dhe njerëzimin. I këndonin shpresës për frytet e punës vet dhe dëshirës për të jetuar për një jetë më të mirë. Sipas legjendës, në periudhën e Perandorit të Verdhë, njihej baleti muzikor Porta e Reve, që Unmen, Porta e Reve. Nga periudha e Perandorit Jao, thuhet se njëshin kapitulli i madh Tajan dhe harmonia Tashao, nga periudha e Perandorit Shun. Zbulimet arkeologjike tregojnë se origjina e muzikës dhe baletit kinez është shumë e hershme, ne e përmendëm muzikën pak më parë. Madje në dinastinë Zhou ishte caktuar edhe një zyrtar i quajtur Chuinguan, i cili përgjigje për ritet muzikore dhe të baletit. Ndërkohë që kishte edhe specialistë të tjerë që përgjigjeshin posaçërisht për baletin muzikor, si mjeshtri i lartë i muzikës, mjeshtri muzikor dhe mjeshtri i madh. Në dinastinë Qin dhe Han kishte edhe një institucion të posaçëm që merre me muzikën dhe baletin, i cili quhej zyra e muzikës ose hyje fu. Pra që në atë kohë kishte një zyrë të posaçme që merre me muzikën dhe baletin. Hyje fu përgjigje për grumbullimin e melodive popullore nga të katër anët e vendit. Kjo ishte një histori, një përmbledhje e historisë muzikës dhe baletit në Kin, por gjithashtu edhe veglave muzikore. Dhe unë sigurisht si gjithmonë në fund do mësojmë fjalë të reja. Fjalë të reja që kanë lidhje me muzikën. Mm-hmm. Unë do të dëshiroj që ti lexoje këto. Jinjue. Jinjue. Muzikë. Muzikë. Chungguo Minzu Jinjue. Muzikë popullore kineze. Yueqi. Yueqi, instrument muzikor. Minzu Yueqi. Minzu Yueqi është instrument tradicional. Kunzë. Kunzë. Është Konfucit. Përderisa e kemi përmendur disa herë, duhet ta mësojmë edhe si thon gjuhën kineze. Kunzë. Okej. Okay. Është filozof i shquar kinez. Shumë i njohur. Shumë i njohur. Gëqy. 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 Është këngë. Lusin Gëqy. Lusin Gëqy. Jam këngë pop, këngët e përhapura. Dhe në fakt, muzika pop aktualisht, që unë dëgjova playlistën, se kush ishin ata më të mirët, kishte një këngë shumë dhe artist shumë të mirë. Shumë këngë të bukura. Edhe të rinj, shumë të talentuar. Shumë talentuar. Edhe Changë. Changë, është këndoj. Këndoj. Changë. Dhe përderisa sot është data 25 dhjetor, është dita e parë e Krishtlindjes, ne sigurisht do t'i urojmë ndjekësit e emisionit tanë gëzuar Krishtlindjet. Krishtlindjeve në gjuhën kinezi i thonë shëng dan gje. Shëng dan gje. Dhe gëzuar Krishtlindjet i thonë shëng dan gje kuaj lë. Shëng dan gje kuaj lë. Atëre me këtë urim, pra shëng dan gje kuaj lë. Gëzuar Krishtlindjet të gjitha. Përfundojmë edhe këtë emision. Faleminderit. Sesia. Sesia. Faleminderit.